Pastaj salavatit selamet ja dërgoj Muhammedit sallallahu taala alaihi wasallam. Jemi me sunetin e dytë ringjallë një sunet të pejgamberit sallallahu taala alaihi wasallam. Pra ne të do të flasim se çfarë edukate duhet ketë besimtari kur ai i vesh rrobat e tij, kur i heq rrobat e tij, kur i mbath në përgjithësi këpucët, sandalet e gjërat e tjera. Pra vishni dhe vishni disa herë brenda ditës dhe natës. Kjo është një frikë natyrshmëri të cilën askush nuk mund ta mohoj, sepse Allahu subhanahu wa taala na ka krijuar të tillë që të veshim dhe të heqim rroba sipas nevojës atëherë kur është e urës. Mirpo, besimtari duhet të pasoj disa sunete me qëllim që kjo vepër e tij ditore të mos bëhet vetëm një rutinë edhe asgjë tjetër, të mos i humbin shpërblimet prej saj, por përkundrazi ta shfrytëzoj çdo vepër, çdo lëvizje të tij, ashtu siç përmendet edhe nga disa sahabë, siç është Muadh ibn Jabal, i cili thotë edhe gjumin tim shpresoj shpërblim të Allahut subhanahu, sepse e bëj me niyet që të forcohem për adhurim, për namazin e natës apo për namazin e sabahut. Kjo dhe neve kur i veshim edhe kur i heqim rrobat tona, duhet t'i praktikojmë disa sunete me qëllim të në këtë vepër që dikush mund ta konsideroj si asgjë, si një loj, si një punë ditore, neve të fitojmë edhe prej saj shpërblim. Nga se besimtari është njëri i mençur, i cili nga çdo gjest dhe çdo lëvizje e tij fiton sevape, më ashtu siç përmendet edhe nga Sheh Ibn Bazi rahmetullahi alej, i cili thuhet se kur numëronte vese të thoshte 1, 2, 3, 4, 5, a i thoshte subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, dhe sa arrin të taj numri 6 apo 7, edhe, do më thonë, fitan të përmes këti numrimi, fitan të shpërblim. Andaj edhe ti edhe unë, të bëjmë një të atyre që edhe, kër i veshim, robat tona të fitojnë shpërblime. Numër ne, fillimisht, kër i vesh robat e tua, duhet të thuash bismillah. Ky sunet nuk praktikohet vetëm në veshjen e rrobave, por në çdo vepër të mirë të cilën e bën besimtari, duhet ta thot fjalën bismillah, për arsye se me të, do të thot, jep me kuptu që të bëhet në emër të Zotit. Nuk e kam harruar Allahun dhe dua të shpërblehem nga ai, po e bëj për herë të tij. Pastaj, tjetra, kur i vesh rrobat apo çdo gjë të cilën e vesh apo hjek, besimtari duhet të thot elhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba min ghairi hawlin wala quwwatin minni. Cili në gjuhën shqipe do të thot falënderimi qoftë Allahu xhelleshanu i cili më mundsoi që ta vesh këtë rrobë, pra nëse është rrobë, pa mundin dhe fuqin time. Pra tër falënderimin, tër nimetin dhe mirësinë t'i atribosh vetëm Allahut fuqiplot dhe ta lësh veten pra të varfër ashtu siç je i varfër. Jo vetëm kjo nuk është në formë modestie, por realiteti se unë edhe ti jemi të varfër para Allahut dhe para mirësive të tija të cilat ai na jep neve. Pastaj, këshilla e tretë, suneti i tretë që duhet ta praktikosh është që fillo mbathjen e rrobave nga djatha apo veshjen e rrobave nga djatha dhe heqjen e tyre nga majtja. Pra, kur i vesh rrobat e tua, nisja me dorën e djathtë, nëse është këmish ose pantolona, ti veshësh nga krahu i djathtë ose nga kama e djathtë. Ndërsa kur i hjek, në të kundërtën, ta hekësh dorën e majtë, pastaj dorën e djathtë. Pra kjo është sunet që e vepran të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thuhet nga Resulullah sallallahu alaihi wasallam, kur ti mbathni rrobat tuaja, fillani nga gjithashtu e kundër të aksaj suneti 4 ku ti heqim robat e përmendëm trejnë dhe e futëm e të katërin ta është që ti heqim robat nga dora, më thonë nga ana e majt, por edhe një sunet tjetër që duhet ta kemë parasysh kur dikush nga muslimanët e vesh ndo një rob të re, duhet të bëjmë doa për të duke thonë ilbis gjediden duajsh kamiden u mut shahiden, që dhe në tëtë veshë robë të re, ma ishë hamiden, jetoj lumëtur,
edhe inshallah vdes dëshmor, domethënë apo shehid. Këto janë disa sunete që duhet të praktikohen duke mos mohuar edhe sunete të tjera. Të përmendim disa dobi të kësaj pike. Besimtari pra nuk duhet ta bëj rutinë veshjen e rrobave, por duhet të mundohet të fitoj shpërblime prej saj. Gjithashtu, duhet të shfrytëzosh i nderuar besimtar mirësitë e Allahut xhelleshanuhu, përveç për veshje, por edhe për fitim shpërblimi. Pra muslimane duhet ta bëjnë niyet për hir të Allahut ti vesh rrobat, por ta bëjnë niyetën edhe më të madh, ti vesh rrobat për hir të Allahut që ta ruaj turpin, ta ruaj më fani nderin e tij, ta ruaj trupin e tij dhe vendet e turpshme të tij. Pra i vesh rrobat që të mos zbulohet dhe një herë ta kryej një farz të Allahut xhaleshanu. Walibasu taqwa zalika khair. Pra të gjitha rrobat janë të mira, por Allahu subhanahu wa taala po përmend në Kur'an rroba më e mirë është ajo e devotshmërisë me të cilën besimtari duhet të vishet. Por nuk mund të arrij të rroba devotshmërisë askush i cili nuk ka arrit akoma të rrobat e trupit. Nëse nuk vesh rroba trupit, nuk i mbulon vendet e turpshme të trupit me rroba, atë nuk mendoj se njeri i cili ec lakuriç, qoftë ai mashkull apo femër, nuk i mbulon vendet e turpshme dhe del ashtu si nuk është i kënaqur Allahu, nuk e di se si do t'i vesh rrobat e devotshmërisë kur ai akoma nuk e ka mbuluar apo ajo akoma se ka mbuluar trupin me rrobën apo me petkun të cilin e prek edhe të cilin duhet ta vesh. Gjithashtu, përveç që i vesh me niyet të mbulimit të pjesëve të trupit, ai edhe i praktikon disa sunete që të fitojë shpërblim. Edhe një pikë, një dobi tjetër, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a wa an talqa akhaka biwajhin talq apo taliq. Thot mos nënçmoni nga veprat e mira asgjë. Qoftë edhe duke e taku vllahun musliman me buzqeshje, me fytyrë të qeshur. Kështu, mos e nënçmoni këto sunete gjatë veshjes dhe heqjes së rrobave. Mos e nënçmoni, mund të duken të vogla, veç ju garantoj bi idhnillahi azza wa jall se dy herë në ditë, një herë vesh e një herë heq, apo edhe më tepër në ditë nëse heq rrobat tua, edhe nëse i mbledh për 365 ditë. Nga dy herë ty më shumë se 700 sevape brenda vitit, vetëm nga kjo gjë, që asë gjë nuk të duhet harxhim më tepër, ti do ta hjek rrobën, ti do ta vesh rrobën, pse po e vesh nga ana e majtë, vesh nga ana e djathtë, ti do ta vesh rrobën dhe asë gjë nuk të pengon me thonë fillim bismillah. Andaj mos i nënçmo këto sunete, mos i nënçmo këto praktikat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thënia fjales bismillah, është sunet në çdo vepër. Kështu dietart, pra bazuar në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kanë konstatuar një gjë të tillë, por kanë përjashtuar edhe fjalën Rahmanir Rahim, ku Imam Nevevi rahmetullahi alaihi në komentimin e tij bër sahihut të Muslimit, po han se nuk është sunet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që kur nisim ndonjë punë, qoftë ajo ngrënie ushqimi apo vepra tjera të halalit, të themi edhe fjalën Rahmanir Rahim. Pra, vetëm mjaftohemi me fjalën bismillah. Pse po themi vepra të mira, kur i bën vepra të mira duhet thuash bismillah? A jep me kuptu kja se kur ti bësh veprat e këqija, ne këshillojmë mësë me thonë bismillah? Jo, neve këshillojmë që veprat e këqija në fakt mësë më bon heq. Prandaj, një vepër që nuk duhet më bon, atër s'kemi që ka të flasim, a me bo bismillah kur ta nisim një pun të keqe apo jo, se në fakt nuk duhet me bon atë pun të keqe as pak. Pasaj, pasën falëndërimi Allahu Gjelleshanuhum. Pra kur e vesh një robë të mirë, kur e vesh një robë të shtrajt apo të bukur, e cila është halal, nuk duhet besimtarit të bëhet mendje madh. Dhe duke përmend elhamdulillahi alladhi kasani hadha thawb, duke thënë falënderimit takon ty o Zot që ma mundsove ta veshë këtë rrobë, ti në një farë mënyre i ke dhënë vetes të kuptosh dhe e ke kaluar një çfarë provimi të vogël karshi Zotit, se o Zot, unë nuk jam bën mendje madh me këtë rrobë që kam vesh. Ashtu siç ka ndodhur në kohët para Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ku njëri prej njerëzve kishte vesh një rrobë të bukur dhe ishte bërë mendje madh, edhe doli mori rrugën me njëtë që të shkojnë në qytet edhe t'ju lavdrohet të tjerve për robat e tia të cilat i kishte vesh, edhe nga mendjemadhësia akoma pa arrit në qytet, Allahu i dha leje tokës që ta lëshoj toka edhe ta gëllabroj toka edhe vazhdon toka duke i mshu sanët e djatë dhe sanët e majtë për arsyet e mendjemadhësisë së robave të tia. Ndërsa, muslimani, në momentin që e vesh robën, nuk bëhet mendjemadh, por e falenderon Allahun duke ndi për ulësin e ti, për ulljen e ti karshi Zotit, dhe duke falendru Allahun Azza wa Jall për atë nimet. Gjithashtu, në fund ky besimtar,
pashtu ja atriban nimetet mirësit vetëm Zotit, duke mos u bërë mendje madh, me thonë, unë nga fuqia e ime, nga dija ime, nga pasuria ime kam arrit këtë robë. Ashtu se që veproj Karuni nga populli i Musës a.s., i cili tha për pasurin e ti, innema u titu ala ilmin indi. Thot, mua, unë e kam marë, apo e kam fitu këtë pasuri me diturin time, dhe më thonë, kër i thanë besimtarët, la te frahin, Allah e la ju hibbu lë ferihin, mosu lavdra, asë mosu gëzo shumë se Zotin nuk i da njerëzit që gëzohen, edhe i thanë që tjep sadaka, a ju bëm me ndje madhë, nuk dha zeqata sadaka, për tha, këtë pasuri e kam arrit me fuqin dhe diturin time, kam punu vetë, ashtu si shtonë shumë njerëzë dhe nuk ndihmojnë dhe bëhen me ndjemdhaj, thot unë vetë e kam fitu letë punën edhe tjetre, edhe kështu e harrojnë mirësin e Zotit, ndërsa besimtari kur thot, o Zot, me fuqin tënde, me lejen tënde, jo me fuqin time kam arrit një gjotë tilë, e largën nga vetvetja shejtanin dhe këtë loj mendjemadhësia. Dhe pika fundit, duhet filluar nga djalta çdo vesh mirë. Gjithashtu, qofta jo tham, veshje e robave, mbathje kuceve e gjerave tjera, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kane ju gjibuhu të tejemunu fi kulli shej. Thot Aisha radiallahu anha në hadithin e Buhariut dhe Muslimit, Resulullah sallallahu alaihi wasallam e donte anën e djathën e çdo vepër të khejrit ti. Po ashtu, kur fillon ti me të djathën, ti vesh robat e tua, të hynë në shtëpi, të hynë gjami, etjerë, ti në këtë formë, e ke hidhru shejtanin, se shejtani dën që ti të fillosh nga e majta. Dhe në momentin që ti vesh robën nga e majta, ka hise shejtani aty. Në momentin që besimtari i mbath këpucët e ti nga e majta, ka hise shejtani. Në momentin që hynë në shtëpi me këmbën e majt, hynë edhe shejtani. Në momentin që hanë me dorën e majt, hanë edhe pinë me ta dhe shejtani. Andaj, nëse dëshiran me knaqë Rahmanin dhe me hidhru shejtanin, duhet fillosh me dorën e djathë, me kamën e djathë, e të largosh dhe më thonë nga gjerat apo nga filimi me të majtën, për arsye se me këtë, pra me filluarit nga djata, knaqet Allahu Gjeleshanuhu dhe hidhrohet shejtani. Edhe një pike fundit, robat të cilat neve i veshim, kanë pra dykra, kanë edhe futjen apo gjepin këtu tek e cila futet koka, nga të fillojmë. Kër i veshim, duhet të fillojmë me dorën e djathtë, pastaj dorën e majtë, pastaj ta fusim kokën atë xhampera apo këmish ose diçka tjetër, fanele e veshje të tjera. Ndërsa kur i hekim, nuk duhet ta hekim fillimisht kokën, ta nxjerrim kokën nga ai rrobë, pastaj dorën e majtë, pastaj djathën, por duhet fillojmë dorën e majtë, pastaj të djathën, pastaj ta nxjerrim atë rrobë nga koka. Pra koka mbetet e fundit në të gjitha, në të dy rastet, edhe gjatë veshjes, edhe gjatë zhveshjes së një rrobe. Ky ishte suneti i dytë, ringjallin e sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se si ti veshim dhe ti hekim rrobat tona, andaj, gjatë kësa jave, praktikoje këtë sunet, lusë Allah në zgjel mua dhe ty, të nabëj për atyre që do të praktikojmë të rjetën tonë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.